Korça po thyen me muzikë heshtjen gati një vjeçare të aktiviteteve kulturore për shkak të pandemisë së COVID-19. Pas serenatave ishte nata e tingujve mondan në Parisin e vogël, siç cilësohet qyteti juglindor. Artistët nga Tirana kishin përzjedhur vepra nga dansi, bizet, qez gzadeja e Strauss që luajtën nga ubori i Muzeut Arkeologjik. Ardhja në Korçë është një gjë që vërtet na entuziasmoi sepse nuk prisnim që të gjenim publik në këto kohë. Është vërtet një gjë shumë e bukur që Kryebashkiaku i Korçës zbuloi se netët kulturore do të shoqërojnë të gjithë sezonin turistik. Por pavarësisht situatës pandemisë, ne kemi hartuar një kalendar aktivitetesh dhe shpresojmë që edhe me përmirësimin e kësaj situate kemi mundësi që këto aktivitete të zbatojmë. Me lehtësimin e pritshëm të masave të diktuara nga pandemia e koronavirusit në Korçë, pritet të rikthehen edhe disa nga festat tradicionale që e bën qytetin atraksion për turistët.